Policia e kryeqytetit ka finalizuar një tjetër operacion antidrogë të koduar Improvizimi, duke goditur një rast të kultivimit dhe përpunimit të lëndëve narkotike në zonën malore të Tiranës. Gjatë operacionit, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve zbuluan një ambient të improvizuar në fshatin Mukje, i cili ishte përshtatur për tharjen dhe përgatitjen e bimëve narkotike për shitje. Si rezultat i ndërhyrjes, u arrestua 42-vjeçari me iniciale JM, i dyshuar si organizatori i kësaj veprimtarie kriminale. Ndërkohë, në hetim është vënë edhe një tjetër person, shtetasi me iniciale BM, 59 vjeç, i cili dyshohet se kishte dijeni për aktivitetin, por nuk e kishte kallëzuar në polici. Nga kontrolli i ushtruar në ambientin e përshtatur u sekuestruan 516 gramë lëndë e dyshuar narkotike kanabis sativa. Materialet procedurale iu referuan Prokurorisë së Tiranës, e cila do të vijojë hetimet për zbardhjen e plotë të rastit dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë.